Top Show Magazine me të dy shebabe birë muzikantësh dhe këngëtarësh që nuk heqen dorë prapë nga këngët patriotike. Ja, edhe dhe vjen marsi ishte dhe prapë edhe kjo revokon pikërisht atë periudhë, periudhën e betejës prekazit apo jo. Po, patjetër. Është e njëjta gjë. Dhe në fakt e lam bisedën pikërisht tek cilës Kosovë kjo lloj kontradikte, bitë, kjo lloj kontradikte midis le të themi Kosovës këngëve të tua, heroizmit e pikës të Ademi Asharit, por më lejo ta them ndryshe. Ndonjëherë mua më duket sikur më të kënaqurit në Kosovën e tanishme, në atë realitet të Kosovës tanishme, janë dëshmorët, të cilët nuk jetojnë më, sepse ti vete i vë një tuflule, i këndon këngë, i bën poezi e kështu me radhë. Ndërkohë që njerëzit e zakonshëm
njerëzit e përditshëm kanë një mjalë. Vetë Kosova është një populli i Kosovës është kthyer në një popull i cili është i mbyllur, është le të themi në momentin më të keq të izolimit të tij për sa i përket lëvizjes lira apo shumë gjërave tjera. Ekonomia nuk po ecën, politika nuk po ecën, qeverisja nuk po ecën. Gjithçka duket e dëshpëruar përveç pjesës së këngëve dhe revokimit të heroikës. Unë mendoj, pajtohem me ju deri diku, por unë mendoj që më e bukura e Kosovës është liria e Kosovës, është pavarësia e Kosovës. Me shekuj shqiptarët e Kosovës kanë rezistu dhe kanë bërë luftra të vogla të mëdha, por nuk kanë arrit atë që e ka arrit Adem Jashari, shokët e ti dhe ushtarët e ti. Do me thanë, kemi fitu lirin. Dhe si çdo shtet në botë, pas luftrave, ka kësë lloj problemesh. Natyrisht, kërkush nuk ja don, posaçërisht shqiptarët nuk ja duan Kosovës që të jetë ajo sot e izoluar. Nuk varet prej Kosovës. Ne varet edhe prej Kosovës. Varet shumë raporte tregojnë që fakt varet prej politikës Kosovës. Nga 100 kërkesa që i ka vu BE-ja për Kosovën, nga 100 kërkesa, 94 i ka të plotësuara Kosova. Si ka mundësi Evropa për shembull që ti ve kusht demarkacionin atje? Me marrin e zi, halas është demarku Kosova, as me Serbin, me Macedoninë e ka kry, po si ka kry pjesë tjera. Si me Serbin jeni një shtet me probleme, me malin e zi jeni me një shtet i cili është antar i NATO-s dhe praktikisht është shtet mik i Kosovës. Po nuk ishtë dasht jetë kusht, Alban, ky, nuk ishtë dasht Evropa të ve kusht që populli i Kosovës, politikanët i kanë vizat, i kanë edhe familjarët e tyre. Atë Evropa, nëse do të kishtë dasht Kosovën dhe Shqiptarët, do të kishtë vu embargo, viza politikanëve, jo popullit. Aradina me zje mori me thëmë drejtë vizë. Po fesh prapë të kënga lirë, moj Evropë vjetër, e ka thënë fishta i madhë ma heret, dhe unë menoj që po vazhdojnë tjetë ashtu. Do në ti, vazhdojnë ti esh i mërzitur me Evropën, ti nuk mendojnë që është problemi Kosovës, është problemi Evropës, po thua. Si ka mundësi tjetë edhe Kosova, edhe ne du të punoj më shumë, du të bëjmë më shumë, dhe ka mundësi me bo, dhe po bëjnë, dhe do bëjnë, por Evropa ka probleme me ne, Evropa duhet të një herë për gjithmonë, dhe më thonë, ti harroj ato gjërat ma herësh me qaj ka bo kombin shqiptarë, dhe të kthehet të asho kombin shqiptarë si një kombi evropian, se kështu kemi qenë dhe kështu jemi, dhe kështu dhe të jemi. Kështu me ndojë unë. Këngull të jesh të këpjesa, flasë për grimtarin të ndë artistike, këngull të jesh të këpjesa patriotike, të këpjesa që revokon heroizmin, revokon epikën, je epik, ta themi në një loj kuptimi. Nuk të ngacmon të shkruash për realitetin e përditshëm, të shkruash për Kosovën e përditshme? Apo nuk e shikon, nuk do të shikosh? Kosova përditshme më duket është diçka e përkoshme, si është mund të bëhet një kangë, po mund të qëndroj dy ditë ose dy javë. Do pëndohës kur ta kishë bërë? Jo, nuk i bëj ato. Nuk i bëj ato. Unë jam me rilinda si tanë. Deri sa kombi shqiptar të bëhet shtet, unë do, nëse më qëndron, dhe me thanë nëse do jetoj, dhe nuk duhet vdes dheri sa kombi shqiptar të bëhet shtet. Të bëhet një shtet. Shtet. Kjo është që kjede shumë vite i lirë, që që kjede shumë vite, 20, për i bënda në ndërë. Tani, është dhe prishur pak, po do të diskutojmë të ti për shumë, e ke prishur dorën e, do më thonë, atë rrymën që ka kryu babi, apo ke shëndu dhe ti besnik? E cë në gjurëmën dhe babit, apo lëviz nga? Unë kryoj krejt diska tjetër, në aspektin e jo epikës, lirikës, por nuk kam shkuar largë, për arsye sepse unë gjithmonë bazohem tek motivet tona, kam dëshirë të bazohem aty. Qa zhanër është bënd ti? Unë bëj pop, bëj, kam bërë... Ka qënë dhe pjesë marë Stop Fest. Kam qënë dhe pjesë marë Stop Fest. Po, e kam prezentuar... Kam bërë dance, por gjithë mund të bazu të motive tona. Me lejen apo pa lejen e babës i ke bërë këta? Pa lejen e babës. Se baba nuk e preferon të... Unë pengoj. E pengon për të lojnë, po pse? Gjerat matë bukra këj i bënd të muzika klasike, të muzika artistike. Ato më pëlqenë mu shumë, sepse gjithë mund e ka do të bazohet Por nga një herë të këto, kur futet të kënga popullore, unë nuk e lejës. Kënga jonë popullore është shumë e thjeshtë, është shumë e bukur dhe shumë e ndjeshme. Pra ndaj unë kërkoj që këngën popullore, ose ta bëjë si duhet, ose mos ta prek fare.
Po mirë, kënga popullore. Do, po, se merr moturi në bën diçka që është më mund ta moderne, më për të rinj. Po, shumë e bukur. Ëh, shumë bukur. Do ta bëj këtë praktikë apo jo? Ashtu kam praktikuar disa herë me disa këngë dhe më kanë dalë, më kanë rezultuar të suksesshme. Por rap edhe kështu rrymat e tjera më moderne nuk bën ti? Po moderne nuk është vetëm rapi modern. Po rapi do të thotë ishkon më shumë ti Kosovës, ishkon më shumë të tjera. Dance, dialekt, kam bërë dance, kam bërë rock, kam këngën Tina për shembull që kam bërë rock. Kam këngën dance Ritakimi, por duke bazuar te vajzat që këndojnë me gishtin fyt, quhet Kanej andaj. Dhe më thon motivi i pastër popullor dhe vrejet. Jo i marrur, i krijuar normalisht, por mbi bazën popullore. Por desha ta them që babi shkon deri aty ku mpërzihet edhe te muzika klasike, jo vetëm te muzika. Kjo. Po pse çat thot babi ke muzika klasike? Bëre tek kështu dhe mos e bëj të? Jo, atë motivin popullor kur e marr, ky e njeh mirë. Po. Edhe nuk ka faj. Unë e kuptoj mirë, po se mpërzihet pak tek orkestracioni, tek zhvillimi, te zhvillimi orkestracional, zhvillimi kompozicional. Bëhesh nervoz? Gjatë që babi nuk ka shkollë të muzikës. Mirë, po vullneti i madh ndoshta është hyn që ty jo. Mimi mos e sifikota që mbërzi. Babi se si do bëhet apo vendos ti si do bëhet? Në fund vendosun. Vendos ti. Vendos ti. Nuk bëhet nervoz kur jo, i përzihesh. Më shpesh ja qillon. Më shpesh ka të drejtë kur rabi se sa unë. Po, çiko, ka thonë herë që çiko, te kjo pjesë mos hyr se ti je tek pjesa jote, kjo është okay, e njeh muzikën popullore, po je i vjetër për këtë pjesën tjetër. Jo, ja, un kam dëshirë, un kam qef bile kur përzihet. E ka rezultatin e suksesshëm, më shumë. Më shumë se kanë më tepër. E ka më të mirë nuhatin si duket. Ti e ke në thonjza e ke këtë varësim nga babi, që babi të të vijë të ta sikur je fëmijë që të kontrollon detyrat dhe ti jep stimuj për të vazhduar më përpara. Jo, shumë gjëra ka filluar ti bëj pam tregu fare, veç kur i shon ekran. Ashtu, ha? Po, kështu. Po edhe për të martuar, smartu pa lehen tënde? Kështu janë martu edhe dy djemë të para ti. Nuk... Do më thonë, ti ke ndikim të këtë djemë, po nuk e aji sa... Jo, kam ndikim vetëm të korabi kur merret me muziken popullore. Ndërso nga pjesa tjetër e krimtarisë ti, absolutisht fare nuk i përzijem. Por, të pjesa e bulzave popullore, e gjërave që prek të popullorja, ky shpesh më bani telefonin dhe më thotë, bab, të shikojmë bashkë këte? Po në gjanat e tjera, domethënë, është shumë më i mirë se unë. E di pse të pyesim, Albana, nuk e di, e ke vënë reti kur ke qenë në 93-94 kur dilet ti në skenë, domethënë drejtën krijoi një kështu një frikë ndaj nesh, domethënë që shumë i erë, shumë i ishi të vegjël, ishi fëmijë për ata. Kam qenë 8-9 vjeç, më kupton? Po, ti je fëmijë, po ti nuk të dukej i egër? Po, domethënë i rën, sikur nuk qesh gjë. Tani unë po kënaqem që ti po qesh. Je rritur, e vini, e rritur. Falendur. Unë e mbaj mend fakt në festival i Ilir Shaqirin ke ardhur për herë të parë në Mosgaboj me Lshoma Diellin. Ka qenë që ke ardhur në festival 93-shin kam ardhur me Udhët e Mia te kompozitorit Naim Gjoshi dhe me të njëjtin autor, domethënë te muzikës Naim Gjoshin kam ardhur me Jam Evropë në vitin 1994. 94, po ku e ke pas atë kostumin e zi që ka qenë mbërthyer deri lart me ato kopsat? Te Jam Evropë. Me këtë Jam Evropë dhe duhet të jesha kisha domethënë. Ishte më i përzishëm në veshje. Të mos buzësh ja fare domethënë për tisha. Aty e kam trembë. Është shumë që për një vit të isha në jetën e Ilir Shaqirit. Si ti ishe? Të jetoja jetën e ti, ti këndoja atë dhejot me shpirt, me zemër, të shkoja në Zvicër, në Gjermani, në Amerikë, të knaqja gjithë shqiptarët, të knaqesha edhe vetë deri në mëngjes, po edhe të fitoja shumë pare, me thënë të drejtën. Me këngë të dhëtare nuk fitohet shumë pare, ta dish. Nuk fitohet? Ja, nuk fitohet shumë pare. Fitohet shumë. Fiton popularitet. Popularitet, jo, edhe pare. Pse? Jo, ta them sinqerisht. Dhe më thonë, viti 1990-91, kur në kanë hedhë nga puna sërbët, të gjithë, jo veç mua, po edhe të gjithë, ne këngëtarët e Kosovës kemi mbijetuar me koncertet që kemi bërë jashtë në për Evropë. Pa. Kemi mbijetuar, mas luftës në Kosovë, dhe më thonë, janë hapë shumë mundësi të reja, për, edhe për të kriju muzikë të re, muzikë të zhandrëve të ndryshme, dhe gjitha të hapsira, dhe më thonë, në për Evropë, dhe në për botë, edhe fitohet. Po asë njëherë nuk fitohet aqë sa thonë këngëtarët. I bëjnë reklamë. A jeti milioner? Jo. Nuk di që është e punë. Milioner dhe super milioner jam që unë jam i lirë në Kosovë, atë që kam andru të njëtën, dhe kam një familje të shkëllqyrë. Me tre djemë dhe tre nipa. Edhe tre nipa? Po, kjo pasërë jemi. Kjo me i dhe duar drokida dhe. Ne të kësa i të një familje pushke. Po, ja. A është një bimë aty.
Tu, ai cilët janë hipa tani? Ai që kemë prerë, po. Ai të ka marrë zemrën? Temali, po. Ai ndan hipat me njëri tjetrin? Jo, nuk i ndaj, po ai madhe sikur ka filluar edhe të flasë, ka filluar. Ai ta ngrof qafën. Ah. Po ti si je, domthon i mos më thuaj që edhe niprve kur kanë qenë vegjël i këndojnë në vend të ninullave këngë patriotike. Jo, ata shkojnë i hapin televizorin atje dhe dëgjojnë domethënë, po më shumë dëgjojnë korabin se mua. Çu do rritet do i kuptojnë vlerat e korab. Ti ke pas bashkëpunime me artistë tjerë të Kosovës? Po, kam pas me disa artist. Kam pas me Shpatin. Shpati është nga Tetova, mirë po... Shpat Kasapi. Nga Shqiptaria, është bërë në kumbive të Shqipëri, thjemi. Me Kaltrinën, me Ylkën, Kuqin. Gjithashtu kam pas edhe me Reper, me Bimbimin, kam pas bashkëpunim. Por, përgjithsi, këngët e mia janë solo. Po, ama edhe ke refuzuar? Ja, s'ka refuzuar. S'ka refuzuar? I kom pa... Dukë se ke refuzuar ti, Alban, i ka refuzuar, dukët i liri brezat e rinjë të këngëtarve. Asnjëherë. A thua? Asnjëherë. Po pse pranon të këndosh? Unë se kam refuzuar korabin. Ja, po ti ke në gjakë, s'ke si ti thua. Po është hera e parë që bëni një duet. Hera e parë që bëni një duet me klip. Me këtë si herë të kujtove? Jo, po nuk më kërkon të kështu edhe unë ti kërkoj birë që të bëj duet me mua, ishte pak kështu. Kora, po pse kështu ti? Unë kam tentuar disa herë. Po? Kam tentuar disa herë, kam bërë disa këngë, të cilat sikur nuk na kanë shkuar. Kemi bërë edhe një këngë, domethënë e kemi realizuar deri diku, jo komplet në vitin 2012, mirë po nuk sikur nuk na ngjiti. Dhe pastaj duke kërkuar e kishim në mendje normalisht, por erdhi kjo këngë dhe u realizua. Kjo ka qenë. Mirë, me që jemi dhe kjo puna e bashkëpunimit. Do nxjerrim 10 foto të artistëve të cilët, si thua, janë aktiv prej 2000-s e këtej. Dhe do doja vlerësimin tënd për vokalin, për performancën, e para njëri një apo nuk i një, e dyta vokali dhe performanca, mund të të ndihmoj dhe korabin në kjo pjesë, dhe pastaj të më thoshe me cilën nga këta, do e shikoje idenë e bashkëpunimit. Dakord? Po jo se qërja gjithë kohës, atë që ti mendon realisht. Pa është profesionist, do me thënë, të ndjekim tani gjykimin e Ilir Shaqirit, për e mëra që do shfaqe janë shumë kërjesar, Alban. Ja ta ndjekim me foton e parë. A Ilir, kush është vajza në foto? Era, i strefi. Era i strefi. Edhe pse shpesh bëhet edhe bjonde dhe... Po, së fundi është brune dhe këtu ka vënd thjerë. Po, dhe i këntone Londë, që me ndonë t'i bërë e i strefi? Jeton edhe në Prishtinë edhe në Londë, një këntare shkëllqyrë, është, dhe me thonë, unë një familjen e saj, ka pas një babë të mrekullushëm, mere me letërsi dhe aty puqeshim bashkë. Kjo mori botën, dhe me thonë, Kosova e mbanë, një ndër këto katra matë mira që i ka Kosova është edhe era. Edhe era. Po të kërkon të bashkëpunim? Si performuse më tepër, apo edhe si vokaliste, edhe si zë? Unë mendoj të dyja i ka bashkë. Të dyja i ka bashkë. Do bëjë një bashkëpunim me Era i Strefi? Me shumë kënaqësi, po tjetë ka nga që pjesën ku unë mund t'jem aj që jam unë, pa tjetër. Era pastaj tjetë që dojë era. Era, nësë po e ndjek, pa tjetër. E gjete bashkëpuntorin. Oke, ecim me foton tjetër. Komëshia jonë është Gjenta Ismail. Shumë e mirë, e mrekullueshme. Performancën e ka të veçantë, domethënë, nga gjithë ato. Ai e tund skenën. E tund skenën. Çfarë do i sugjeroje sot? Nuk do preferoja të sugjeroj. Edhe me këtë do bëje një bashkëpunim, apo jo? Patjetër, po unë të rija në qysh të skenës, sepse ajo do të tund skenën. Po korabi, çfarë do i sugjeronte Gjenta Ismail? Gjendës. Don të thoshte diçka? Ta krijojmë një këngë. Ta krijojmë një këngë. Të bukur. Aha, sa po i bërë një propozim. Po, pa tjetër, pëse jo... Po, gjithsesi, gjithmonë ka një kohë për të bukur. Njegim foton tjetër. Që është të vërteta, për mes një miku tim, dhe më thani, Burim Krasniqit, më ka kërku që të takohemi, jo që të bëjmë kongë. Me? Me Goldenji, po. Një djali mrekullueshëm nga Prishtina. E njëjtë ka të gjithë thonë. Edhe unë jam shumë përshim ti i njëjtë. Ka kërku me bo një... Jo, më ka kërku që të pim kafe bashkë. Unë nuk kam pas kohë, bilesë nuk kam qenë Kosovë fare, por ka bo shumë krime, dhe me thanë, bashkë me kolegët e mi, gjeneratës sime, dhe ka dali sukseshëm. Gjithës e si kafja, propozimi për kafe është jabë. Me gjithë artistët, gjithë i kam meqë dhe kur dë herë jam i gatshëm që të pi kafe, pa tjetër. Okej. Castro. Castro. Castro Zizo, i famshëm. I veçantë shumë,
edhe ato gjëra që i ka sjellaj në festivalin, në festivalin e këngës, në radio televizion, edhe të tjerat në e kam për cilë, edhe ato krijime tepër të veçanta i ka, tepër interesant. Ashtë komplet i veçant nga të gjithë. Çfarë note do t'i jepje nga 1 tek 10? Nga pjesa e tij, domethënë ajo që bën ajo është 10, domethënë është i veçantë, është unik për mua, është unikat. Eci me foto tjetër që të a shukon, të kapim kohën. Kjo. Kush është kjo? Ja ta shohim. Nuk e di, po gjenje. Kjo është kur ke kushtuar koncert. Po korab tregoj se asnjë nga nes po një. Kida. Kidën e kam dëgjuar, ja kam dëgjuar edhe disa këngë të saj. Me shumë perspektivë, shumë e mirë, e veçantë nga ajo që interpreton. Këta këngëtarë të ri, të thamë të drejtën, janë vokale të shkëlqyeshme. Dhe mua më pëlqen shumë që nuk i ngjajnë njëri tjetrit, janë të ndryshëm. Kidës? Jo Kidës, në përgjithësi këngëtarëve të rinj. Ka ndonjë gjë që më? Ja, si ata kanë më tepër se sa ne që kemi pas. Ata dëgjojnë. Jo, nuk them si mjetë. Them për të bërë artist vërtet, për të bërë, domthonë, nuk e di, ka ata që i qëndrojnë skenës Alban, ata që tan kohën janë, domethënë, me krimtarinë e re, që i ngjajnë kohës, punojnë përditshëm, domethënë ata s'kanë çare rrugës pa u bërë artistë ndaj, dhe janë bërë, shumica e tyre, domethënë, era i strefjes shumë e re. Po, shumë e re, 24-25 vjeqës. E re është. Po, për shembull, pengon një gjotë e teksti, muar pasere më pengon kur digjoj këta, unë jam i miri, ti jam i keqi, hajde më zemë po deshe, po ta majti dilë për para, ku di unë se qëfar. Pastaj fillon ti më le, unë të lash, pse më le, pse të lash. Tekstet kanë shumë për dëshiruar, kështë më thonë. Unë jam i letërsisë, dhe më thonë, ma shumë se sa i muzikës të edhe. Janë ato që i dunë, Alban, janë ato tekstet, dhe më thonë. Ti pajtohesh me këtë realitet, po themi? Unë nuk pajtohem, se nuk e parapëlqej atë loj, dhe më thonë, komunikimi të ati loj, sepse është, kësha me thonë, është niveli i komunikimit, nuk më pëlqenaj niveli, nuk besoj që ndodha edhe në rrugë ashtu, nuk e di ku ndodha, ata e bojnë në përkongë, nuk më pëlqenaj jo, saj përket teksteve, saj përket përmbajtjes, po saj përket interpretimit, vokaleve, zërave të bukur, dhe me thonë, që cilin ata, edhe si kërim të ri, aty jenë të zjast. Pa tjetër. Oke, ecim dhe me një foto tjetër. Mike, po e kam dëgju, Mike-un. Si emër e kam dëgju. Si emër, po këshu nuk është se e një shumë. Nuk është se e një shumë. Ta them një sekret? Ma thuj, Korab. Mike-u adhuron shumë i lirë. Mike-u adhuron i lirë. Adhuron shumë. Sa herë kam takuar, më ka thonë për kanë këtë i lirë. Me që i lirë nuk ka pas rast të dëgjoj ti nge për detyrë t'ja veshtë. Nuk e di a ka takuar. Dere sa të mërim të shtim, ka më ma gjithë. Me dëgju Mike-un. Ti vete pëlqen Mike-un si... Absolutisht. Ky është shumë i veçantë. Melodite ti janë evropiane dhe kanë brumë, sidomos brumë. Muzikë franceze e përzimi me atë marokiene si që bëjmë francesë, edhe ky atë gjandër e qanë. Unë njësoj si babi, unë mendoj që neve, ose artistëve të ri, përgjësi, sepse nuk ju mungon asgjë tjetër përveç teksteve, kuptohet se cili në zhandrin e ti melodinë e zhvillan aqë sa e meriton zhandri, ose aqë sa kërkon. Zhandrët që i bëjnë këngëtarët e ri sot, në përgjësi janë zhandrë me pak zhvillim melodik, që ne e quajmë në shkollë, si që kemi mësuar. Mirë po, kemi këngëtarë shumë të mirë të cilët edhe zhvillojnë. Jemi në minutat e fundit, po duhet i shfrytëzoj. E pare punës njërë ke ko parë në Tiranë dhe shqyqyr që erë dhe sot dhe Top Show magazin. Po, së shpejti ke dhe 20 vjetorin, le themi, të karierës tënde artistike. E ke vendosur që do bësh, apo do rishë rahat njërë? Jo, nuk e kam vendosur. Kam disa gjëra që i kemi bërë bashkë me Korabin dhe po i rujmë aty. Dua ta konceptoj një diçka ku mund të iftoj miqtë e mi, njerëzit e mi, ata që kam punuar me ta që t'jem. Po thua një korcet recital? Ndoshta diçka të tillë, por asë gjë deri tash nuk kam vendosur. Kemi bler disa materiale, do t'jenë disa gjërat të reja, dhe po punojmë bashkë me Korabin, jo intenzivisht, po ko pas kohë, po merremi edhe me atë punë. Me Korabin jeni jo vetëm babë birë, po edhe bashkëpuntor dhe shumë. Bashkëpuntor. Kjo është, dhe shofë që ka ardhe dhe me ca libra me vete, dhe kam kurios gjithë kohës duke t'i pa aty. Është një poem për Adem Jasharin, ka një kohë që merë
e kam përpara imazhin e Ademit, dhe është mirë ta kesh gjithmonë, se për mua, dhe më thonë, gjithmonë është si një diell që rezatonë. Është një poemë me ndjesit e mija, me njohjet e mija që kam pas me te dhe fisin jasharaj, natyrisht me ato që unë kam pretu gjatë asaj kohë, po edhe gjatë rënjes e ti, por edhe ndjenjat e mija dhe familjesime ndaj këti njeri ju të madhë për kombin dhe familjes e ti. A mund të ndashme në sonte një kujtim të bukur që ruan bashkë me Adem Jasharin? Po, unë kam pas fatin tje të audhesh një 5 vite bashkë me Hamz Jasharin, ansamblin Drenica. Dhe Adem i vinte shpesh në ansambl dhe të na dëgjoj. Vinte aty dhe ullje në Liqoshe, dërisa ne 20 veta ishim me qiftelia, me Hamza ishte me ne, kishëm edhe qifteli të epër dhe i thonim, Adem, në e merë një qiftelie, bashkan gjitu me ne. Jo, sa është kjo punë për mu? Nuk është kjo punë për mu. Po qa po vjenë, thëtë? Pse po vjenë? E, po kënë një mirë, po kënë, i pelqenë të shumë, dhe me thanë. Dhe, gjanat e këtila, po, kujtimet matë më ladë, me thanë, i kam me Hamzen, sepse një 5 vite nuk në kanë da as dita as nata, 85-90, dërisa a i kaloj në ilegalitet dhe unë beta me këngën. Oke, ju falenderoj shumë që ju kisha sonde në studio, shpresoj që do kemi rast të takohemi prapë, edhe më shpesh se sa jemi parë. A i banë përkorapin, dhe kaloj një test, për shumë, sa i njefa i këngë të babës vetë? Në qofë se mund të bëjmë, nuk e di, të bëjmë të improvizuar. Po, të improvizuar, se aji nuk e di, për shumë, ti këngë të babës. Ti dyshon që i njefë këngë të babës, korabi? Tani, duke pas të loj raporti që me zëru bënë për të bërë një videoklip, bashkë edhe bashkëpunim, unë dhe dyshoj pak. Unë, tregoj diçka, unë kur isha i vogël, nëse në dëgjon dhe njerës që i din këngë të babit, a i fmija i vogël që këndon në gjitha këngë të babit a jamon. Kështu që, kjo nuk është dueti parë, po është mirë, po në kohën e vogël, une, kjo të regojnë i diska të vogël, ishim në Strug, në shkonim për pushime verore, edhe aty shkuam në Qaftan, për të aprit kompozitorin Naim Gjoshin, edhe unë gjithmon isha fmi shumë bëja pytje. Shumë pytje. Pengonin kufit shumë, edhe pytësha gjithë herë pëse kufit, pëse kështu. Dhe këndoja gjithmon këngën të udhët e mija, pastaj Naim Gjoshi, kompozitori madhë, më dëgjoj dhe më kryoj një këngë atëher udhët e babit. 94. Kështu që... I bje që udhët e mija të mbash mund, besoj, edhe për ta këndu a kapela këtu. Unë i mbaj men 367 këngët e babit. Ti e do të këndoj a kapela? Pa, këndoj, kapela. A do një mikrofon, apo... Pa tjetër. Apo nga vëndi si që? Apo të piano. Do t'i bjesh të piano. Të piano. Perfekt. Okej, nëse të mundë. Shumë farim deri. Të lutëm. Farim deri shumë. Shkoj njëri pa fat, ëndrat për atë vëjnë
sigur e di Zemra i me më thon Do të kthehem në Prishtin Do të kthehem në Prishtin Do të kthehem në Prishtin Ta do që dhe shkoj Njëri pa fat Ora për avle Nuk më lëngë rehat Zojnë ato më zoj Dhe sigur e di Zemra i me më thon Do të kthehem në Prishtin Do të kthehem në Prishtin Kërëm në Prishtin, kësin ato më kësin, si kur nuk e di. Zemra ime më thot, do të kërëm në Prishtin. Poja për Shaqiri! Ju falenderoj shumë që ju kisha. Ilir, falenderit shumë Korab që ishe me ne. Do të kalojmë në publicitet, do rikthehemi në pjesën e 4-të të Top Show Magazine dhe në fakt këtë vit është edhe 10 vjetori i Big Brother. I kësaj, le të themi, reality show, i këti reality show i cili për 10 vjetë radhazi i futur për herë parë në Top Channel në një patent të certifikuar tashmë, u kthye në një nga momentet decizive të televizionit ku të gjithë mbylleshin nëpër shtëpi dhe shikonin se çfarë ndodhet brenda një shtëpie të madhe si ajo e Big Brother. Kanë kaluar shumë personazhe gjatë kësaj periudhe, gjatë këtyre 10 vjetëve. Disa prej atyre do t'i kemi pas pak në studion ton. Publicitet rikthehemi.